Shikues të alert, mirë mbroma, përshëndetje nga ekrani i televizionit Ora News. Jemi si çdo të premte në orën 21 në këtë program që i dedikohet tërësisht konsumatorit, çështjeve që lidhen me cilësinë e jetesës së konsumatorëve, problematika të ndryshme siç i trajtojmë çdo javë në këtë program. E nisim si çdo të premte me raportimin e RAPEX, pra strukturës Komisionit Evropian Safety Gate, që paralajmëron për produktet jo ushqimore të cilat nuk janë konform dhe duhen hequr nga tregjet. Bëhet fjalë për produkte jo ushqimore të përdorimit përditshëm, vazhdojnë zënë vend kryesor lodrat e fëmijëve, makinat për automjetet e reja, produktet e kozmetikës, produktet e higjienës, vegla pune, mjete, ushqysit e telefonave, pra karikusit, dhe dhjetra produkte të tjera të cilat shfaqin probleme nga më të ndryshme, rreziqe kimike, rreziqe sigurie, rreziqe pra kimikalesh të ndryshme, metale të rënda, makinat të cilat her pas here shfaqin probleme në pjesë të ndryshme apo pra element sigurie të cilat rrezikojnë jetën e drejtuesve apo të pasagjerëve. Do të kthehemi tek tema e ditës, e cila lidhet sigurisht me çështjen e konsumatorit, mbrojtjes së konsumatorit, e do të merremi sot me çështjet e bimëve aromatike, bimëve mjekësore, bimëve që përdoren për të prodhuar vajra apo produkte të ndryshme që ofrohen si shëruese, si kuruese, që ndihmojnë në çështje të ndryshme shëndetësore. Në fakt, tema e sotme lidhet me një njoftim të para pak ditëve të Autoritetit Kombëtar të Ushqimit për një aksion në Shkozë, në lagjen Shkozë, pra në zonën e Shkozës në Tiranë, dhe konkretisht dua ta lexoj njoftimin e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit. Bëhet fjalë pra në kuadër, thot AKU, në kuadër të transparencës, AKU njofton referua një denoncimi të ardhur, ka kryer kontroll në subjektin Merja me adresë në lagjen Shkozë, ku nga inspektimi kryer në ambientet e magazinës së subjektit u konstatua se një sasi prej 3.984 kg, afërsisht 4 ton produkt, të miksuara, miksim me bimësh, thatat në ambalazhuar në thas plastik, por të pa etiketuara, pa informacion mbi afatën e përdorimit, origjinën apo emërtimin e përmbajtjes. Mbi këtë gjetje, trupa inspektuese mori masën e menjëhershme të bllokimit të kësaj sasie në ambientet e magazinës, si dhe për veprimin në kundërshtim me kërkesat e gjurmëshmërisë, dhe subjektit u mor masa administrative gjobë në vlerën 200.000 lekë. Gjithashtu nga verifikimi i dokumentacionit, ka rezultuar se mungonte implementimi i sistemit vetkontrollit në klapa skelat e monitorimit gjatë procesit të miksimit, veprimi në kundërshtim me parashikimet ligjore dhe për këtë mangësi u mor masa tjetër me gjobë në vlerën e 100.000 lekëve. Pra bëhet fjalë për subjektin Merja ose siç e njohin gjithë subjektin në pronësi të zotit Ylli Merja. Në fakt nuk do merremi me çështjen në fjalë sot, pra nuk kemi asgjë me zotin Merja dhe as me subjektin e tij, po do flasim për fenomenet dhe problematikat, nëse shfaq problematika sigurisht, në treg me gjithë sistemin e gjurmëshmërisë, me gjithë hallkat e zinxhirit për një produkt final të sigurt për konsumatorin, pra për bimet medicinale, qoftë të egra, qoftë të kultivuara në vend, si përpunohen, si duhet përpunohen, si duhet të mblidhen një herë, apo të kultivohen, si duhet përpunohen, si duhet magazinohen, si duhet miksohen, e si duhet na ofrohen ne konsumatorëve që të kemi një produkt final të sigurt. Për qenë korrekt është ftuar e zoti Merja sot për të qenë në program për shkak të angazhimeve të tij. Në fakt kam komunikuar edhe deri afërsisht gjysmore para programit, për shkak të angazhimeve të tij e kishte të pamundur, gjithsesi ka një hapësirë që ndodh që edhe mund të vi, është i mirëpritur në çdo moment deri në orën 22:30 kur përfundoi programi e alertit ditës së sotme, është i mirëpritur, pra e kam komunikimin me të edhe që edhe ai nëse do të lirohet do të jetë pjesë e panelit të sotëm. Kam të ftuar zotin Klajdi Çeka, është menaxher cilësie pranë Bioinspekta, kënaqësi që u kam studio. Online kam mikun tim, fakt, agronom dhe ekspert i shëndetit bimëve, zotin Arben Shytaj. Beni, përshëndetje, faleminderit për kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Presim të na bashkohen nga momenti në moment, janë vënuar për çështje trafiku zoti Filip Gjoka, kryetari i shoqatës bimëve mjekësore dhe aromatike, si dhe Sazan Çeliku, është ekspert i bimëve mjekësore dhe doktor i shkencave mjekësore. Beni, po nisim bashk për pak minuta, po nisim me komentin e pamjeve që
edhe ju keni parë, besoj, qoftë në faqen e Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, qoftë të mediave të ndryshme për rastin merja, po e ritheksoj që nuk duat merrim me te, por për procedurën se si duke ajo me sy. Pra, kush do t'ishte, edhe unë nëse do isha apo ju në ato kushte duke mbajtur bimë medicinale, cilat ne na serviren më pas si në produkte të ndryshme? Tashti, problemi i AKU-s është për të përshëndet problemi i ujmerjet në rastin konkret që është inspektuar nga AKU-ja dhe është marrë masë administrative është për të përshëndetur. Janë në bimën mjekësore medicinale për trajtimin që bëhet brenda vendit, pak janë marrë këto institucionet si AKU apo edhe institucionet tjera që kanë për detyrë. Edhe në këtë rast, pavarësisht se ujmerja është njëri me një prestigj të lartë, po themi edhe si kompani dhe si njëri, unë kam respekt për të, por veprimet e AKU-s janë për të përshëndetur sepse tregojnë që subjektet duhet të zbatojnë rregullat përkatëse. Dhe aty ka çeduar ai subjekti dhe nga pamjet që pam, edhe problemet e materialit të amballazhit, dukeshin qartë që kishte probleme. Amballazhi duhet jetë cilësor, duhet jetë dhe i certifikuar, i përshtatshëm për të mbajtur një ushqim. Këtë gjë pranoi dhe ai dhe unë ndoqa në atë emisionin Shqipëria Live para disa ditësh. Unë isha i ftuar në atë rast, nuk isha moderator. Po, dakor, ti ftuar, po edhe atje debati u bë mirë. Ai e pranoi që ka pas probleme me amballazhin. Ato tasët që shikoja aty, domethënë të lini një përshtypje goxha të keqe. Pavarësisht se dhe tasët, subjektet duhet i sigurojnë që t'jenë të destinuar për ushqim, t'jenë të certifikuar dhe duhet t'u japin vetë vjelësve të bimëve mjekësore aromatike. Dhe për më tepër, në ambientet e veta, aty ku ai po arsyetointe që është në fazën e përpunimit të mesëm, është shumë e rëndësishme që ai duhet përdor, apo kushdo, duhet përdor materiale të certifikuara. Për të dalë më tej nga problemi i zotërisë, që besoj ai tha që do ta ndjek edhe kështu, nuk ishte shumë dakord me masën ai dhe ndoshta edhe donte që po i vijej në lojë, donte të kundërshtonte që po i vijej në lojë prestigjit i tij. Edhe ai po thoshte unë do bëj analizë, do bëj atë, do bëj këtë. Jo, e ka të drejtën e tij, megjithatë mos merremi me rastin se thash si rast të tilla mund të ketë dhjetra nëpër Shqipëri që grumbullojnë dhe përpunojnë bimë medicinale. Po le të futemi tek, meqense më dhe fjalën tek bimët mjekësore aromatike në Shqipëri. Mjekësia popullore, se do më lejosh të bëj pak kështu një hyrje. Po vetëm shkurt, sepse na janë bashkuar në studio zoti Filip Gjoka, pra e ripërsëris, e bëra prezantimin edhe pse jeni vonuar në trafik, kryetari i shoqatës bimëve mjekësore dhe aromatike, mirë se vini në alert. Mirë se u gjeta, dhe doktor Sazan, doktor i shkencave mjekësore, Sazan Çeliku, ekspert i bimëve mjekësore njëkohësisht, kënaqësi që u kam studio. Faleminderit. Bashkë njihemi që kur unë kisha flok më shumë në qytet studenti. Tani e bëj lidhjen. Mirë se erdhe në alert. Faleminderit. Po bene, më fal. Panelin e ke shumë prestigjioz, do me thënë... Nuk ka diskutim dhe e kam shtrirë deri në Tragjas Vlorës me ju online. Edhe unë prej këtej po të flas. Edhe përshëndes edhe mikun tim Klajdi Çekën që është aty, kemi punuar bashkë në një kompani certifikimi produktesh organike. Thuja emrin se nuk do t'i tarifoj, bia ju inspekta, se e përmenda unë kur e prezantova. Po, shiko, që të flasësh për sigurinë ushqimore, duhet patjetër që të kesh njohuri për prodhimet organike, për certifikimin, për procedurat dhe natyrisht kur vjen nga AKU-ja, atëherë bën bashkë dy institucione që të kompletojnë, po themi, dhe
ke mundësi të bësh një ekspertizë të thellë. Kjo është një fushë shumë e suksesshme në Shqipëri. Këtu unë kam pas rastin të njoh biznesmen të shkëlqyer, të cilët janë dhe profesionistë shumë të mirë, kanë bërë investime të mëdha në këtë fushë, edhe rrjedhimisht kanë krijuar një zinxhir prodhimi nga më të mirët në Shqipëri, domethënë krahasuar edhe me bujqësinë, po themi, prodhimi dhe trajtimi, përpunimi i bimëve dhe në fund të eksporti, i bimëve mjekësore aromatike është një sektor shumë i zhvilluar, që ju Filip atë zotrinë e keni aty, kryetaren e shoqatës, besoj do ju flas më shumë për. Mirë, bene, do kthejmë sërish të kjo, me gjitha dhe mikrofonin do ta keni hapur, mos na shani se ju dëgjojmë dhe mund të ndërhyni sa herë të dëshironi pra gjatë bisedës. Zoti Gjoka, cilat janë bimët medicinale që prodhohen dhe grumbullohen në Shqipëri, apo që ose edhe kultivohen edhe grumbullohen në rast se janë tegra? Para viteve 90... Për që janë korrekt, sepse ju nuk ishtë në emision. Unë mora rastin Merja si indicia për këtë emision. Është ftuar zoti Merja, për shkak të angazhimeve komunikova pak para emisionit mund të mos vi, por ka shanse që në arri deri në 22:30, nëse është i mirë pritur. E ritheksoj. Deri kërvepër. Atëre, para vitit 90, gama e produkteve ka qenë shumë më e madhe, përse ka pas popullsi më të madhe jonë për disa arsye të cilet s'po marrim kohë. Sot jemi me rreth 180 ca produkte botanikale, erza, fruta, rlaj që të rëdik që jemi në pranishëm në të regjit në eksport. Faktikisht në eksport që ne jemi rreth 34 kompani të mëdhajet vogla që konkurrojmë dhe eksportojmë të shma një pjesë atyre dhe tjere në Zelandën e Re, kanë bojnë investime dhe vazhdojnë të qëndrojnë besnik prodhimit që shkojnë atje, sepse ka probleme me tregun ku është atje dhe shpesher ka patur dhe ka shumë reklamime të cilet kthehen mrapsht për arsye cilësore. Unë të thoja që tregu i brendshëm, i bime dhe i qajrave, të cilet ne shumicë të tyre kemi mjaft të mrekullueshme, përfaqësuese që ka certifikuar disa zona e di fort mirë, por nuk mund të bëjnë se është grumbulluar 800 metrë në dajt, apo është grumbulluar në malet e pukës të Trëpojës, nuk mund të bëjnë organike në mënyrë automatike. Unë nuk duhet marrë shkas, sepse duke qenë që unë jam i kësaj industrie, nuk duhet flas apo nuk duhet godas cilin do që merret me këtë, sepse është një sektor dhe një biznes goxha e vështirë. A ke uja ndëruar, shpesher, kur kena pas këthime mrapsht, kemi patur probleme në për dogana, cilën një pjesë të karko dhe mja shkatruat malë. Mase dhe mënyrë dhe të pa drejt, për shumë se që janë peat dhe teat, që mund të shpigoj pak më vonë në zotë i Sazat. Por në tregun e mrandshëm, është për të habitur, kur fëmija jonë, smurën, kërkojnë kamomil, kërkojnë boranis, kërkojnë një bim, i cili pysin mjekun. Duhet që kushtet dhe standardet spari duhet vendos të këta operator, të cilët sot dalin në treg dhe janë për balë konsumatorit. Një pjesë produkteve që shës kompania ime, apo kompani tjera i merë Martin Barr në Gjermani, apo kompani të tjera të cilët i marrin, i pastrojnë, i përpunojnë, i sterilizojnë edhe i gjirën në treg. Së mundet do të marrësh hithrën në lushnje, në breqik kanat lushnje apo në laqë, dhe të thushën e kam organike. Pyetja është, për cilin të subjekt që janë treg sot, keni certifikat? është certifikuar në Bioinspect? është certifikuar me Koçer në Francë? Bioinspect është certifikuar nëse është bio apo jo, por jo... Jo, do të ketë lëshoj certifikat dhe për çdo parti malli, zotërisht do t'i lëshohet CO dhe do të bëjë analiza për këtë produkt, për shembull për 2 ton hither apo 2 ton lule murrizi, ose pasha gabime, duhet që këtë vërtet mund ta kesh marrë në zonën si e ke të caktuar si organike dhe duhet marrë mostra dhe për ta shuar ku është për të ardhur keq që ne sot në Shqipëri nuk kemi
një laborator, ku ne këtë analiza të drejtojmë i dhërbojmë, por ne dhru me i bo në Gjermani, në Itali dhe në vendet e tjera. Unë më vjen një keq, ju një nërgazetarët, ju më bo shefin që i keni dhonë shumë cilësisë se produktit, më basë ka herë i një penalizu mos më dhonë dhe reklam, apo më morë dhe i natë. Po, në fakt po, kjo është penalizim i rrallë. Sepse na ka prish, por tim, fundit e fundit, jenë ambasadorët më të mirë të mbrojtjes së konsumatorit. Sepse nuk mund vjojnë me thonë një studio të madhe, shumë të madhe, që unë do t'i baj, jo mërzëtri, unë i thash t'i ka erdha, sot ka morë 7 analiza që ka morë nga jashtë. Vetëm 2 ma kalojnë testin sot, shu dhe dalë dhe në tregun e menë shumë nëse do dojkush, dhe dhe dalë në tregun e ndërkombëtar. 5 të tjerat janë për psikovesionale. Pra, pauzë gjatër, dhe doja dhe thirrje madhe është dhe për Ministrën e Bujqësisë, si po ndronë çdo vit ka i ministër, por dhe për ake unë që këto produkte bimore të cilet dalin në treg, duhet të kontrollohen, duhet të kenë ambientet e përshtatshme, ashtu si na kontrollon ne fedaja në Amerikë. Ke kushte, ke përshtatshme dhe në treg. Nuk mund t'jetë një magazin Kuks, apo në Leskovik, apo në Malish, që mund t'i ketë një farë modelja të thasë, sepse edhe ata nuk janë kushtet mira, por ky mall do vinë, përpunot, sterilizohet, coptohet dhe të kaloj për në produkt. Qartë. Mos u tregoni ka sjellshëm me njëri tjetrin, mund të ndërhyni, pa ju dhënë unë fjalën. Zoti Qeliku, po nisim nga, nëse flasim për kultivimin, spari, si duhet të bëhet një përzgjedhje farës për bimet medicinale të kultivuara dhe çfarë problematika është paraqet sot kjo industri, po themi, në referuar kryesisht ne konsumatorëve këtu, sepse na ofrohen produkte të ndryshme, gjoja bio, edhe pa bio, por të bën këtë, të bën atë, ndërkohë mund të jenë me mykotoksina, mund të jenë me pesticide, mund të jenë me Escherichia coli. Besoj që për shkak natyrës vetë të këtyre produkteve dhe janë konsideruar me risk të ulët dhe kontrollet inspektimit autoritetit kombëtar të ushqimit janë shumë të rralla. Së pari faleminderit për ftesën. Unë përfaqësoj farmaceutikën, edhe në këtë fushë jam i specializuar, pavarësisht se kam mbi 35 vjet që merrem me bimet mjekësore, qoftë për studim, qoftë edhe me çdo rasti të punoj në një nga kompanitë e para që shteti shqiptar dhe një firmë huaj bëri joint venture në Shqipëri dhe me këtë rast gjej momentin për të bërë një omazh për atë që e krijoi këtë biznes në kohën nga kohë e vjetër në kohën e re, profesor Enver Guga, dhe dëshiroj të them disa gjëra, sepse ky emision nuk është vetëm për ata që merren me bimët, por është edhe për njerëz të thjeshtë. Për konsumatorët. Nisur nga Filipi, zoti Gjoka që mori shembull kamomilin, unë do të njëjtën shembull do ta marr dhe unë, por në këndvështrimin profesional tonin farmaceutik. Kamomili është bimë mjekësore, por në momentin që kamomili futet në një farmaci, ose futet në industrinë farmaceutike, nuk quhet më bimë mjekësore, po quhet drogë mjekësore. Dhe ku është dallimi? Dallimi nuk është aq i vogël. Dallimi është shumë i madh, sepse droga mjekësore ka shumë parametra të tjerë, nuk është në kuptimin e keq të fjalës, pavarësisht duan të thonë që edhe kjo fjalë vjen nga ilirishtja, fjala drogë, që nuk është në kuptimin e keq, por ama ato që kërkon kamomili që futet farmacia apo në industrinë farmaceutike janë striktësisht të përcaktuara. Pra duhet të ketë kaq përqind vaj esencial dhe brenda këtij vaj esencial duhet të ketë kaq përqind kamazulen që farmacisti t'ia ofrojë një pacienti. Çdo kamomil tjetër i futur apo i përdorur apo e tjera është në dëshirën personale, po kur në rrugë zyrtare. Pra, ti ndajmë gjërat në këtë lloj. Gjatë 30 vjetëve, bimet mjekësore në Shqipëri kanë mësuar ndryshim ato që zuat përsëris ato që thanë, rënjen,
shpërndarjen. Por, industria farmaceutike ka ngritur pragje shumë të larta cilësisë standardeve për të përmbushur. Si kundër çdo gjë. Dhe tashmë, në qoftë se themi kthehen ushqime, perime, ka vite që kthehen shumë kamion me bimë mjekësore, të cilët kthehen edhe për arsye se ai që i ka mbledhur është pirës duhani. Dhe industria farmaceutike nuk merr përsipër të prodhoj forma qoftë ushqime apo medikamente për fëmijë, të cilët përmbajnë nikotinë. Për të mos thënë... Pra edhe nikotina një duhan pirë si transmetohet tek bimët? Po. Dhe një duhan pirës do të punoj vetëm me doreza, qoftë do të punoj me bimët. Le më të hysh brenda në depon e bimëve dhe të pish duhan. Apo të hysh me traktor. Mos e bojnë se kanë frikë mos ju marrin flak, po jo për... Kështu që e fillova nga këto gjëra fare të zakonshme, duke thënë që ka problematika pastaj deri te jarbimet mjekësore nuk janë vetëm të mira. Nëse ne do t'i manipulojmë keq, ose do t'i mbledhim keq, apo do t'i përzijim keq, janë të rrezikshme dhe për jetën. Shembuj ka sa duash. Qoftë në vendin ton, qoftë edhe jashtë. A mund na japësh një shembull në vendin ton, sepse po shohim gjithçka sot, domethënë çdo kush që ka një mundësi të bëjë një video, hedh këshilla, hedh receta për flas me bimë medicinale, ose inteligjencë artificiale po bojnë. Ka puna që një berber që më rrunte mua, që i kapi stopi, s'do t'i tham emër. Del e thot kuroj, apo kuroj kancer që kancer e raftet i që moshtron. Është për të... Do na bllokoj YouTube-i pastaj. Jo, është për të ardhur keq të bllokoj, sepse me këto del pa pikë profesionalizmi dhe njerëzit nga halli shkojnë atje dhe kryejnë këtë veprim. Me që i referohemi kamomilit përsëri, unë do të thoshja që është e shkruar. Është e shkruar, sepse është kapur, që pirja e kamomilit të vërtet, e një njeri që sapo ka vendosur stenda ose unaza në zemër, apo merr antikoagulant fuqishëm, mund të rrezikohet dhe jeta. Nga një, sepse kanë një lloj në gjuhën tonë quhet papajtueshmëri. Është shumë gjëra të tjera. Prandaj qasja në përdorim duhet jetë mjekësore dhe striktësisht e përcaktuar. Pa përmend, profesor, që krahas kësaj, ky mall production nuk e na makina tharje, fat në tokë. Shkel qeni, shkel maca, shkel pula, dhe ndot me salmonel, me shërikoli dhe me këto. Dhe zotrit e dal unë treg nesër. Kam këte mall të sterilizuar, ka kompanin Shqipëri, që s'po i përmendën në pasër publicitet, i cili merr nga Gjermania një pjesë të produktit që vjene se derim sot, që një pjesë e produzohet tani, nuk e ka pas të kushte këto standarde. Pra, konsumatori jonë, ne nuk të tremi, sepse vërtet bimë tonë janë të mrekullueshme, janë me vlera të jashtëzakonshme krahasuar me të tjera, por nuk mund ti trajtosh cili do subjekt që unë shëroj dorën, shëroj krahun, shëroj barkun, si më thani unë mua herë, tha në gjë ndonjë ilaç për flokë. Po të kisha pa ilaç për flokë, unë do kisha po flokët e mia. E ndërpresim këtu bashkë përshkuar pak tek Lajdi në lidhje me standardet të kultivimit të bimëve medicinale dhe me sfidat gjatë prodhimit, grumbullimit, për pasur gjithmonë, unë flas për produkt sigur, pastaj në lidhje me formulimin flasin ekspertët. Faktikisht ne operojmë në Shqipëri nëpërmjet standardeve që janë ndërkombëtare, por gjithashtu edhe standardeve kombëtare. Fokusi jon deri më tani ka qenë, le të themi, prodhimi organik. Domethënë kemi një rregullore e cila na specifikon cilat duhet të jenë rregullat që duhet ndiqen nga fermeri, nga operatori apo nga grumbulluesit, të cilët duhet të zbatojnë rregullat e një standardi të caktuar që në momentin që fillojnë edhe kultivojnë një bimë të caktuar edhe deri në momentin që ky produkt shkon tek konsumatori final. Aktivitetin të cilin ne e ushtrojmë e kategorizojmë kryesisht në
tre fusha kryesore, që do të thotë kemi bimët medicinale të cilat janë të egra, pra bimët spontane, kemi bimët medicinale të cilat vinë nga aktiviteti i prodhimit bimor, kultivimi, edhe gjithashtu është edhe aktiviteti i tretë që konsiston nga përpunimi edhe nga tregtimi, që do të thotë janë bimë të cilët blihen nga palë të treta. Sfida kryesore e cila unë mund të përmend është të flasësh për prodhimin organik, normalisht kërkon goxha informacion. Kërkon një informacion i cili është shumë dinamik, ndryshon vazhdimisht me kalimin e kohës, patjetër. Patjetër. Vetëm se jam në limite për pjesën e parë për shkuar në publicitet. Nesër të them, merrni seksion bimë organike. A mund t'i shesën organike në treg sot pa patur certifikatën e kompanisë juaj apo e kompanie tjetër? Mos mi digje etapat. Ky është një ndër problemet që ne e kemi patur kemi diskutuar vitet e mëparshme, vazhdon të jetë prap, po themi në nivelet larta që ka një abuzim me përdorimin e termit bio. Pra jo gjithkush pa dashur këtu që të fajsojmë aktorë të ndryshëm, pa dashur që të fajsojmë as konsumatorin, por kjo vjen edhe për shkak të mungesës informacionit. Për shkuar edhe njerë aty ku isha, do më thonë, kemi një ndër sfidat kryesore është mungesa informacionit për shkak të intensitetit edhe volumit që ka po themi sektori organik, në mënyrë që një fermer apo operator do duhet që të zbatoj kërkesat e prodhimit organik, do duhet që të bëjë një farë vetë studimi me veten, vazhdimisht në mënyrë. Edhe njëjta gjë për të ardhur tek ajo që thotë zoti Filip që përdorimi jo i saktë i termit bio, ndodhet edhe te konsumatori, edhe vetë konsumatori shpeshherë ne hasim që nuk ka një koncept i qartë se çfarë do të thotë bio, se çfarë do të thotë organik. Edhe me të drejtë përdoret termi bio në qartë. Me qenë se jemi tek produktet e bimëve me origjinë nga bimat, do flasim për Sedaton Plus, i cili është një suplement bimor i krijuar për ndihmuar në qetësimin e sistemit nervor, reduktimin e stresit dhe përmirësimin e cilësisë gjumit. Ai përmban ekstrakte natyrale si valeriana, melisa, kamomili dhe pasiflora, të njohura për efektin e saj relaksues. Sedaton Plus ndihmon në uljen e ankthit, nervozizmit dhe tensionit mendor, duke kontribuar në një ndjesi qetësie dhe ekuilibri emocional. Përdoret shpesh për periudha lodhje, stresit lartë ose pagjumësie, pa shkaktuar varësi. Pra nëse ndjeni shqetësime të tilla, konsumoni një tablet Sedaton Plus. Një hapësirë e shkurtër publicitare, kthehemi pas pak. Mos u largoni nga ekrani i Ora News. Jemi sërish në alert në këtë pjesë të dytë dhe po diskutojmë për bimet mjekësore, bimet medicinale, problematika që shfaqin ose që mund të shfaqin ato në kultivim, grumbullim, përpunim, miksimin e tyre deri në produktin final. Kjo nisur nga njoftimi i Autoritetit Kombëtar të Ushqimit i para pak ditëve për subjektin merre dhe bllokimin e 4 ton bimëve medicinale e gjobën, 2 gjoba që në total kishin vlerën e 300.000 lekëve. Do shkoj prapë tek zoti Shytaj, sepse e nisa pjesën e parë dhe edhe me rend i takon atij në lidhje me inspektimet, kontrollet zyrtare. Ju keni qenë, nuk e di nëse e kam, po, zotin Shytaj e kam në linjë, ju keni qenë inspektor përveç pjesës së inspektimit pra certifikimeve në Autoritetin Kombëtar të Ushqimit, në Autoritetin Kombëtar të Veterinarisë dhe Mbrojtjes bimëve, po në gjithë eksperiencën tuaj në inspektime zyrtare, si ka qenë kontrolli ndaj këtyre subjekteve, duke konsideruar me risk tullët, i rrallë, shumë i rrallë, fare, sepse nuk du të harrojmë që edhe në import, në fakt përveç prodhimit të brendshëm këtu, ne kemi ato bustinat e çajrave që mund ta flasim pastaj edhe doktor Sazani për sigurinë e tyre, për përmbajtjen e tyre, nëse vërtet kanë çaj apo jo, sa i çaj shitet me mijëra dollar kilogrami në Japoni. Nërsa këtu e marrë me 80 lekë, 60 lekë bustinën. Shiko, Granit, po marrë argumentin e hitrit, si që e përmendi Filipi aty. Kur unë punoja aty në Albin Spek, kisha bërë një pishpili, edhe ne zakonisht hanim drekën të gjithë bashkë. Edhe këto menaxherët e cilësisë edhe certifikuesit aty tanë, oreta, diti që ne hitri na del më i kontaminuari se gjithë produktet e tjera, dhe vërtet hitri nga analizat edhe se ato kishin të dhëna të mjaftueshme për të dalë në këtë konkluzion, hitri
që edhe ata që duan ta trajtojnë si organik, shpeshherë vilet në për zona që janë të ndotura, ose edhe nëse vilet në zona të pastra, bëhet starja dhe përpunimi i tij poshtë ardhive, domethënë njohuritë e pamjaftueshme të fermerëve edhe të grumbulluesve të bjelëse, ndonjëherë janë të tilla që itri kontaminohet nga spërkatjet që ndodhin në fshat, rreth ardhive etj. Unë dua të marr çik edhe argumentin e prodhimeve organike dhe abuzimit që bëhet me to. Aty abuzojnë në këtë fushë, abuzojnë pothuajse të gjithë politikanët, të gjithë drejtuesit, duke i futur në hak prodhime organike, sepse termi organik është i mbrojtur nga rregulloria përkatëse e Bashkimit Evropian dhe Ligji Shqiptar për Bujqinë Biologjike. Ti nuk mund ta përdorësh atë për prodhimet konvencionale e aq më tepër prodhime që nuk kanë asnjë lloj kontrolli. Fatkeqësisht, më fal, Filipi do të diskutojë diçka me ty. Profesor, për të plotësuar diçka, kam bën analizë të hithës dhe më ka dalë me 64 milion ngarkesa me fekale dhe me myk. 64 milion. Analizë bëmë në Itali, jo në laborator, se këtu s'ka në laborator. Itri zhvillohet mirë si bimë afër shkarkimeve të mbetjeve organike të këtyre, domethënë edhe është goxha kontaminuar. Për të dhe nga 64 milion që u kam kaluar në sterilizim, e shtullur poshtë 150. Prapë në laborator italian, si liker. Tani, si mund dalë me këte hithëron? Edhe t'ju thëmë, ashtë edhe bio, ka një kuptim, dhe pranaj më pase edhe toni nga herë në herë mallkimi që unë u baj nga herë, është sepse nuk jam në papajtueshmëri me këta njerëz, të cilët nuk janë pak, po janë shumë të strategji që sillen në për korridore në për podrume, të cilët në vetë ne të konsumojmë gjanë më të mirë na ka dhënë natyra, konsumojmë plera. Dhe kjo është ajo çfarë. Beni, ndalemi pak te kontrollet e inspektimet, të lutem. Shiko, se edhe koha nuk më favorizon shumë. Unë nuk pa qaj shumë hallin e eksporteve, se eksportet ka kush i kontrollon. Ai klienti në Gjermani, ai nuk ta merr, ta kthen mbrapsht. Problemi është që ne nuk e kemi në nivelin që duhet, siç e ka dhe shqetësimi Filipi, brenda vendit. Herë e parë që dëgjojmë që AKU-ja bën një kontroll, po themi në një subjekt të tillë. Edhe kontrolli ishte mungesë dokumentacioni. Nuk janë analizuar, nuk janë marrë mostra për të analizuar ngarkesën, mbetjet e pesticideve, ngarkesën mikrobike e të tjera elementë sigurisë ushqimore. Sepse ne kemi dhe një problem kështu në tërësi. Shpesh herë edhe titullare, drejtues të ndryshëm ngatërrojnë cilësinë e produktit me sigurinë ushqimore. Siguria ushqimore ka të bëjë me mbetjet e pesticideve, metale të rënda, ngarkesën mikrobike, këto janë të rrezikshme për jetën e njeriut, të cilat në Shqipëri, në këtë fushë, edhe pse tham fjalë të mira, po themi është një sektor i zhvilluar, e ka shumë operatorë që punojnë, e ka shumë fermerë që janë angazhuar në kultivimin e tyre, natyrisht dominon certifikimi organik i cili edhe paguhet nga shteti, por tregu brenda vendit nuk është i formalizuar në masën që duhet. Thjesht çfarë bëjnë subjektet vetë që bëjnë amballazhim, përpunim, amballazhim dhe etiketim. Një arritje është etiketimi, domethënë etiketimi bëhet me etiketë të miratuar nga AKU-ja. Por siguria ushqimore në këtë fushë vlen për të është në nivele shumë të ulta për mendimin tim. Edhe kur vin njoftime nga jashtë për bimë mjekëtore, siç i ke parë dhe vetë nga këto njoftimet e rafsit, ke bimë mjekëtore të kontaminuara dhe nga ana e mikrobeve, mungesë higjiene. Edhe i kthena, i ka pas shumë raste, apo jo, ti jem djeni të këtyre rasteve të rafsit. Të rasteve, po.
Edhe ndërkohë ka pasur shumë... Po më që ditë se ka një muaj e gjysë, nuk ka asnjë alert në rast, në fakt, as në import, as në eksport. Në eksport janë bërë me ra. Kjo quhet sukses, por që ama mund t'jemi dhe në kushtet që kanë rënë pak eksportet. Po sigurisht, lakra kemi eksportuar deri tani. Po pikërisht pra, do me thënë kur bie në rritet edhe mundësia që të mos ketë kështu reklamime. Por bimë mjekësore, si që janë edhe Klajdi aty dhe Filipi e din që ka pasur shumë probleme në eksportet e tyre dhe ka dhe një situatë të tillë që kur kthehen këto, i kthehen klienti, vinë në Shqipëri, edhe në rastet që janë mbi normë, edhe nuk mund të shiten as si konvencionale, se siç dihet ka dy standarde, ka standardin organik, që ai e eksporton për organik, por në analiza i del që është me mbetje. Dhe mbetjet në jo pak raste kanë qenë edhe mbi normë. Dhe kthehen në Shqipëri, Albin Spekti njofton Ministrinë e Bujqësisë që këto ngarkesa filan subjekt i ka dalë mbi normë, edhe nuk ka informacion se ç'a ndodh me këto. Normalisht ato duhet të asgjësohen, se janë me mbetje mbi normë. Ti duhet të asgjësosh kur ti ke laborator këtu për të bërë analizën. Ka pas raste që konsumohen. Futen përsëri në treg. Dhe këto janë fenomene të rrezikshme për konsumatorin. Po, bene, sërish, po se të ju do vija. Duhet të ndajmë diskutimin... Dy fjalë kështu për zhvillimin e fushës, do me thënë, që fusha, se kemi dhe zotrin aty që... Po, ja t'japim pak hapësirë, doktorit. Duhet të ndajmë çështjen, flasim për bimët që përdoren në tregun lokal, apo për bimët që kthehen nga eksporti, për arsye të ndryshme, të cilët një pjesë e mirë e tyre me një përpunim të posaçëm, duke filluar që nga sterilizimi, apo ripastrimi, apo rikualifikimi, mund të rieksportohen dhe të shiten përsëri, apo bimët të cilët janë të ndotur aq shumë sa mund të qohen drejt shkatrimit. Nëse flasim për përdorimin në tregun ton, në rast se një lot është kthyer nga eksporti me mbetje mbi normë, jam dakord. Atëherë, ajo sasi duhet argëtuar. Jam dakord, po problemi është, ky është rasti fundor. Ne po flasim, po përdoren bimë mjekësore në Shqipëri, nga persona jo të kualifikuar, nga jo institucione, po qoftë edhe në rrugë, dhe këto kanë emrin bio, që nga baret, restorantet dhe deri tek rruga, dhe kush do të vërdor? Kush do të prek? Sepse qëllon që shkojmë në një bar, shumë të mirë, dhe kërkojmë pim një çaj, pyetja e parë është, e do bio? E çfarë është ajo bio? Një çaj mali, i cili mbahet në një qesk apo në një thes, në kushte të një lagështie të skajshme në bar, ku janë me mira agent e tjera, dhe ai quhet bio. Po pra, do me thënë është një abuzim total i termit bio. Ai produkt aty nuk dihet çfarë është, se bio duhet të jetë i certifikuar, që të jetë brenda normave duhet të jetë i analizuar, dhe unë them që institucionet shqiptare, siç është AKU-ja, në rastin konkret që përgjigjet për ushqim, se në rastin konkret është çaj dhe është ushqim, nuk është në nivelin që duhet me kontrollin e këtyre bimëve mjekësore aromatike. Ndërkohë, anën mjekësore, me sa dje mbulon Agjencia e Banave që i regjistron ato. Edhe Agjencia e Banave nuk është në nivelin e dur që edhe ato që trajtohen dhe shiten me terma shëron atë, shëron këtë. Më falë, që nuk është e drejtë. Më falë. Të mas flasim për gjëra që personat nuk janë këtu, unë e njoh atë realitet, por sa për informacion, në Agjencinë e Banave të vendit tonë nuk është paraqitur asnjë produkt mjekësor për të regjistruar. Bimor.
Atëherë si punojnë gjitha ata operator ose mjek popullor, janë në shkelje të ligjit, se ata Këtu dua ta fokusojnë fakt bisedën të gjithë zinxhiri deri te konsumatori final pa e lidhur me eksportin apo me rastin apo me kthime. Me gjithë rreziqet e mundshme. Profesor kapitan, nuk kena ne nesër, ti dele më thua, unë të kuroj melqin, unë të kuroj mushkrin. Okej, atëre, ke prova për këta dhe këtë barna, a futën barna për e a janë regjistruar të kjo pas rregullave dhe procedurës që ka ato? Jo. Në dijenin time, deri më tani nuk ka asnjë produkt. Nuk ka jo, dhe madje në Itali të jetë i regjistruar. Dhe kjo është shkëputje vëmendje apo mos interes? Kjo është tronditse që asnjë subjekt nuk është, ata marrin një licencë, ata licencohen nga QKB-ja. Por problemi është institucioni kryesor për mjekësinë për barnat është Agjencia Kombëtare e Barnave. Derisa atje s'ka asnjë regjistrim, do të thotë që nuk ka dhe kontroll në këta subjekte të cilët, siç është rasti që përmendëm më parë. Ai ka një rrjet farmacish bimore që shet, nuk i ka të regjistruara? Jo, mund të jenë 30 të tilla. Unë nuk i referohem atij rasti. Unë i referohem, nuk i referohem fare atij rasti. Unë i referohem përse konsumatorit shqiptar i ofrohet një barishte organike kudo në Shqipëri, para syve të gjithkujt, për të konsumuar. Dhe kush e ban përgjegjësinë? Kush e ban përgjegjësinë për këtë gjë? Të flasim këtu se është më lehtë ta kalosh përgjegjësinë nga kjo në Agjencia e Barnave. Agjencia e Barnave është një agjenci që për mendimin tim punon jashtëzakonisht fort dhe ka regjistruar me 10 mijëra medikamente në Shqipëri dhe regjistron në bazë të kërkesës. Nuk regjistron në bazë të... Të të bëj një pyetje. Kush që inspekton përveç AKU-s, se AKU-ja nuk është institucion mjekësor, nuk është inspektoriat mjekësor. Kush i inspekton këto farmacitë e bimëve mjekësore, që janë gjithandej të përhapura, që shesin produkte edhe deri në abuzim që shëron këtë, shëron atë, që është e padrejtë që ata të rekomandojnë shërim. Ata duhet të rekomandojnë që kjo ndihmon në trajtimin e kësaj sëmundje, ndihmon për tretjen, ndihmon për atë. Ku që inspekton ato për zbatimin e legjislacionit në fuqi? Në dijenin time, ka vetëm 2 lloj farmacish në Shqipëri, 3. Farmacit private të rrjetit hapur, spitalore që janë publike, edhe agjenci farmaceutike. Nuk ka farmaci që trajton vetëm bimë mjekësore. Në qoftë se nuk janë farmaci, atëherë nuk janë në administrimin e kësaj agjencie. Jo, të agjencisë, jo, por pyetja ishte kush, ose më saktë kush duhet i kontrollojë, se AKU-ja i kontrollon nëse është produkti i sigurt apo jo, nëse i kontrollon ai sa mund të bëjë, si ushqim, sepse janë hyn te pjesa suplemente ushqimore, pavarësisht se shiten si medikamente që bëjnë mrekullira. Kush i kontrollon këtë? Në bimë mjekësore, për mjekim. Në Itali ka një komision disipline që ndalon reklamimin e produkteve që nuk vërtetojnë shkencërisht efektin për cilin reklamohen. S'ke fakte, që ka bon kjo? Po tek ne. Kjo nuk lidhet me agjencinë e Barnave dhe pajisje mjekësore. Unë dhe unë e kam mendimin tim për këtë gjë, edhe mund ta shpreh, por nuk është momenti ky për të folur për jashtëzakonisht shumë gjëra. Më mirë të fokusohemi në gjërat që ne mundet t'i përcaktojmë dhe të themi që drejtimet për të zgjidhur janë këto, qoftë edhe nga ato më të thjeshtat, sepse kështu nuk do zgjidhin pothuajse asgjë, pavarësisht se... Jo, dakor, po alert ngrem veç. Shiko, se ngrem alert, ç'a bëjmë? Pak më përpara folëm bashkë, si ka mundësi që jemi i vetmi vend, as Kosova nuk është, që shesim fruta, perime, bimë mjekësore të tjera në tokë. Në tokë. Unë jam habitur, më fali, zotëri, unë jam habitur kur e kam mësuar shkencërisht që bajamja, ara,
Gështënja, Lajthia, e gjetur në tokë poshtë pemës, nuk hahet. Që ka vetë vetiu? Po, nuk hahet. Që ne i morëm e ham? Nuk hahet. Atere, përse flasim? Përse flasim? Gjithsesi është momenti që të alertin që folëm që bimët mjekësore dhe mjekët alternativ, po themi që nuk janë pak. Kush i kontrollon? Mbi çfarë punojnë? Derisa asnjë produkt bimor nuk është regjistruar në Agjencinë e Barnave. Atëherë, çfarë ndodh? Po nuk ka të rol Agjencia e Barnave. Nuk janë ushqim. Ato dalin në treg që bimë mjekësore për mjekim alternativ. Profesor, vjen duke edhe ky emision sonët siguroj ata që janë duke ndjekur, pavarësisht sot apo nesër, do ndërgjegjësohen dhe do fillojnë që janë duke paguar jo pak lek për ta marrë këtë shërbim dhe do ndërgjegjësohen përmes alertit dhe takimeve tjera që këta njerëz t'i kërkojnë llogari. Ky që mashet, ore ke ndonjë dokument? Beni, mos ta ngatrojmë sepse edhe suplementet ushqimore që importohen nuk kalojnë nga Agjencia e Barnave dhe Pajisjeve Mjekësore, kalojnë vetëm nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit sepse quhen suplemente ushqimore. Edhe në rastin konkret, pavarësisht, ne lidhemi me çështjen e mashtrimit, unë kuptoj çfarë thoni, që ai shet një vaj, ku diun, sherebele, për zë shembull. Nuk e morë vaj gjemi, vaj senapi, vaj... Bimët mjekësore përdoren për shumë sëmundje. Edhe bornica mund të përdoret se shëruese është. Jo shëruese, ndihmon, se nuk mund ta them unë. Do shkoj pak tek Klajdi se Zoti Qeka shumë i sjellshëm dhe nuk po reagon dhe nuk po i lëm kohën e vet, por Klajdi, e përmendëm pak pjesën e kultivimit, po kemi atë pjesën, okay, me mashtrimin bio, por edhe gjithë mbledhja e bimëve të egra në mal, e deri tek produkti fundor që më vjen mua në një dyqan, s'po i them farmaci se nuk është farmaci, një dyqan që përpunohen e tjera. Si do t'jetë një zinxhir që në vi produkti i sigurt, në grumbullim, në përpunim, në tharje, në gjitha ato që nuk e lidh me bio, me fjalën bio. Certifikimi bio është tjetër pastaj. Edhe aty mund dalin, por të paktën si produkt jetë i sigurt fillimisht. Faktikisht historia jonë, domethënë me pjesën e certifikimit, fillon që me bashkëpunimin me operatorin që një subjekt duhet me patjetër që të ketë një leje grumbullimi. Pra është një institucion shtetëror ose privat që aprovon të drejtën e grumbullimit në një zonë të caktuar. Pasi ai arrin të sigurojë këtë leje grumbullimi, atëherë fillon le të themi zbatimi i kërkesave të sigurisë ushqimore, por gjithashtu edhe të prodhimit organik. Po flasim për bimët e egra, për bimët spontane, domethënë bimët të cilët grumbullohen në zona spontane. Janë bimë të cilat kur mendon le të themi shkurtimisht nuk është mund të kenë një risk të lartë të ndotjes, të kontaminimit nga faktorë të ndryshëm për konsumatorin. Por nëse përfshihemi në këtë sistem, në këtë sektor, në grumbullimin e bimëve medicinale, kupton që ka një mori rrisjesh në të gjithë zinxhirin grumbullues edhe prodhues të këtyre bimëve, duke filluar që në vendet ku grumbullohet. Domethënë, këto bimë nuk grumbullohen vetëm në zona malore, nuk grumbullohen vetëm në zona të larta, apo themi mbi 800 metra apo edhe më lart, por grumbullohen gjithashtu edhe në zonat e ulta pranë fushave, edhe në fushë. Edhe të kanalet, po pranë fushave që parcelave, pranë parcelave konvencionale të cilat janë objekt i trajtimeve të ndryshme kemike me pesticide nga më të ndryshmet, edhe në këtë moment kemi një zonë me risk të lartë, për shkak se bimët që grumbullohen pranë këtyre parcelave mund edhe të jenë të kontaminuara me këto preparate kimike. Pastaj pjesa tjetër që ndron tek personat që ne i quajmë vjelës, të cilët janë në grumbullim në kontakt direkt me produktin. Ne si pjesë tonën të procedurave tona kemi që çdo vjelës do duhet me patjetër të jetë i trajnuar, që do të thotë t'i japim disa këshilla bazë se ku duhet vilet ai produkt, se si duhet vilet, edhe se si duhet thahet ai produkt, cilat janë kushtet. Kompanitë përgjithsisht
mbajnë trajnimet të këta vjelës, përgjithsisht ofrojnë edhe bazën materiale, flasim këtu për ambalazhe, kushti jonë është që këto ambalazhe t'jenë të rinj, ajo që Arbeni përmendi që këto ambalazhe do duhet me patjetër që t'jenë për përdorim në industrinë ushqimore, në mënyrë që të evitojmë çdo lloj risku për të vazhduar pastaj me kushtet e tharjes, ku duhet bëhet kjo tharje e këtyre produkteve, për fatin ton jo të mirë, por ka edhe aspekte të tjera të mira. Kjo tharje në Shqipëri përgjithsisht bëhet në kushte natyrale, që do të thotë në saj. Aty kemi edhe riskun tjetër që se ku do t'i thaj Bornica të ndjeshtë të bojën, për shembull. Mirë, sepse çfarë ka ndodhur në këtë vend, pasi nuk ka momenti. Është për të ardhur keq, sepse shumë organizma të huaj që kanë ardhur në Shqipëri me trajnime, me mashtrime, i deklarojnë që kena shpenzuar në Shqipëri 10 milion, 20 milion, 30 milion dollar apo euro, dhe kur vjen momenti nuk kanë për vetëm CNV-ja, që u ka dhonë mbi 10 kompanive edhe grumbulluesve furra tharje. Pjesa tjetër thot të baj trajnime, or u tham, shkoni te një kompani, s'po jap për sy publiciteti, emrin që ke Tiranë, të certifikuar që thasë plastik. A do më ndihmu këta njerëz? Leju dhe jepu ambulazh. Ne kena problem me glutenin. Bëj grumbulluesin, ne kena dështuar atë që punon në terren pastaj, kompani grumbulluese. Zotit, a vime na bë trajnime ti? A deklaron? Edhe on kthye më hajdutër, më mashtrues. Ja, mos merr me donator tani. I lutem. Po jo t'ju themi nuk e kam problem, po do na duhet shkojmë me emisionin deri në orën 12 pastaj. Vinë dhe abuzojnë me këtë fonde dhe nuk shkojnë drejt për drejti, të paktën sa në Kosovë. Dhe u kam heq dorë nga trajnimet. Thonë mlidhe shoqatën. Ja u bie unë thash fermerët në menitra vishkëllimës vinë mlidhe nesër. Ke ndonjë makinë tharje, ke ndonjë termusi thash një ditë, që kur shkojmë mbledh bimet, mos ti ta majt ujtin apo kafen që ka me vete. Dhe gjitha këtë na çojnë që do të kishim shok të industri, le që të kompletojmë tregun e brendshëm dhe të jemi ekselent, të afrojmë dhe turizmit të qajra, por mund të kishim shok në 250 milion euro qarkullime, kena bërë një rreth 55-60 milion dollar. Kladi, përfundoj para se shkojnë reklamë. Pra, deri tani kemi 2 pika kritike të cilat mund të ndikojnë në sigurinë, por gjithashtu edhe në cilësinë e produktit. Është vendi i grumbullimit, që me patjetër do duhet që të jetë pjesë e këtyre këshillimeve dhe trajnimeve që mbahen me vjelësit, është vendi në cilin bëhet tharja dhe gjithashtu edhe mënyra që bëhet tharja, edhe për të vazhduar më tej edhe me kushtet në cilat realizohet edhe transporti. Shpeshherë në rutinën tonë të punës në rezulton që edhe transporti është një hallë që duket le të themi me një risk të ulët, por faktikisht herë rezulton edhe me risk të lartë për shkak të kushteve në cilët të kushteve jo të përshtatshme që realizohet ky transport. Pastaj kalojmë në hallkën tjetër që janë le të themi pikat e grumbullimit, të cilat pastaj bëjnë edhe një përpunim të mirëfillt produkteve, atje kemi një natyrë tjetër le të themi të rrisjeve për shkak të produkteve me natyrë të ndryshme, për shkak të pajisjeve që përdoren, linja e përpunimit e me radhë. Thuajse në të gjithë këto hallka që ne përmendim që nga grumbullimi le të themi në zonën malore dhe deri në momentin që produkti del nga pika e grumbullimit, çdo kompani, çdo operator do duhet që të ketë një sistem të menaxhimit të brendshëm. Nëse nuk e kemi një sistem të ngritur të menaxhimit të brendshëm për të monitoruar të gjitha këto pika, probabiliteti që siguria edhe cilësia të cënohen është shumë i lartë. Duhet shkojnë një tjetër hapësirë shkurtër publicitare, e kthehemi pas pak, mos u largoni. Jemi sërish në alert në këto pjesë të tretë dhe po diskutojmë për situatën e bimëve mjekësore në Shqipëri, trajtimin ose mënyrat e duhura të trajtimit për pasur një produkt të sigurt, por edhe mbi gjitha tek ato çfarë përfitohet nga këto bimë dhe që ofrohen si bimë si produkte shëruese, medicinale e tjera. Zoti Qeliku, unë dhe ju tek kjo pjesë e kemi dhimbjen, jo tek eksporti apo tek certifikimi, po çfarë gabimesh janë bërë apo bëhen ndër vite në Shqipëri, në gjithë të zinxhir? Në lidhje edhe me informimin e konsumatorit, ndoshta, se edhe kjo është pjesë shumë e rëndësishme, por e munguar në fakt. Shiko,
Unë, duke qenë ekspert i bimëve mjekësore, nuk mund të flasë të marë përsi për të flasë për pjesën që autoritetet kanë për detyrë për ta kryer. Çështja është që bimët mjekësore si ekspert mund ta bëni ama. Natyrisht, si burim të ardhurash në histori gati 80 vjeçare, fakti është që po vazhdon ky biznes, ky kraj i eksporteve shqiptare të funksionojë. Çështja është që ne kemi ndryshuar, po ne nuk kemi ndryshuar sa që ka ndryshuar bota. Kjo është e keqja, është mentaliteti që ka mbetur në vend, është ajo që u përmend që njerëzit që merren me këtë lloj biznesi, pra grumbulluesit, nuk ka më siç ka pasur me shumicë, por janë rritur kërkesat. Janë rritur kërkesat në maksimum. Para 5 vjeç ki pas peat e tatë që janë bërë kështu që në qoftë se kemi qenë të riskuar nga ndotjet, nuk janë vetëm. Nuk janë vetëm ndotjet, janë shumë, po nuk është fenomen që ka ndodhur vetëm në Shqipëri. Por informacion mund të them që industria e çajrave mjekësor pothuajse është mbyllur në shumicën e vendeve edhe shumë të zhvilluara. Po flas në Francë, në Itali, në ish Jugosllavi, që ka qenë një qendër në Sloveni nga më të mëdhat, e të tjera. Pse? Sepse industria eci aq shumë dhe arriti momenti që çajrat mjekësore, ose bimët mjekësore, çajrat mjekësore u bën problem, sepse është duket fare lehtë prodhosh një qesk me çaj. Duket fare lehtë, por në qoftë se ajo qesk me çaj është e pastër, është bima e duhur, është me specifika të duhura e tjera, ka një problem që duket fare i parëndësishëm. Janë vezë të insekteve që nuk zhduken. Ato që themi ne molat në roba, që janë gjë tjetër, vezë insektesh. Dhe vetëm shumë pak industri kanë arritur, sidomos industria gjermane, ka arritur që t'i zhduk këto vezë pa dëmtuar bimën. Pra që të prodhosh sot një çaj në qesk, është një përpjekje jashtëzakonisht e madhe. Dhe unë përgëzoj me këtë rast bizneset shqiptare të cilat prodhojnë me sukses, duke bashkëpunuar çajra me të vërtet të standardit shumë të lartë. Që i plotësojnë këto gjëra. Por me vezet brenda, besoj. Jo. Më duket se fola që me standard shumë të lartë. Dakor. Kështu që unë nuk kam marrë të bëj reklam, por unë e kam vërë dhe në qoftë se unë shkoj në një bar dhe them që nuk e refuzoj bion që më ofrojnë, dhe them dua një paketim, në bustin, kjo është arsyeja. Kjo është arsyeja. Ose një nga arsyet. Pra, për ta thjeshtuar disi për konsumatorët masiv, po themi. Në një rrugë janë dy zonjat ndërruar nga fshatet që kanë ca çaj që e shesin aty, çaj mali, thonë ato. Kanë edhe, s'po hyn spinaqit e këtyre, por mund të kenë ato, mund të kenë pak shërebel, mund të kenë disa lule. Këto produkte në vetvete, dakor, prodhim mali apo periferisë, po them mali, por a duhen konsumuar në kuptimin e raport me sigurinë ushqimore gjithmonë? Atëre, unë po marrë një diçka nga zotëria përballë që sa po foli. Ç'është bio ose certifikimi organik? Beso të më besosh. Pak a shumë. Natyrisht janë procedurat të gjata, po në fundit beso të më besosh. Kështu që varet nga ty si klient ose si konsumator, qofse beson atë zonjë e cila ka dalë të shesi ato gjëra që ju sapo thatë. Unë personalisht, si profesionist, do të thoshja që bota e ka zgjidhur me herboristeri. Herboristerit janë dyqanet posaçme të certifikuara, kanë bimë të certifikuara që mund të drejtohesh të marrësh. Shumë nga ne, kur shkojnë jashtë shtetit, se përmendat atë çajin e gjelbër kines,
shkojnë dhe marrin këto bimë në për herboristeri dhe fillojnë në Shqipëri dhe i kthejnë në shtëpitë e tyre, thonë e tjerat kemi marrë këtë ose përzierje çajra të ndryshme. Pra, kjo gjë nga pikpamja funksionale është e zgjidhur, por ama është edhe kontrolli, është... Unë nuk mund të rekonë, kur mund të them që fruta perimet, edhe arat edhe lejthit, sepse e kam parë të studiuar dhe çfarë shkakton nuk konsumohen, nuk mund të them për bimët mjekësore, ashtu quhet dhe bimët mjekësore që shiten në rrugë, të rekomandoj, sepse jam pjesë e mjekësisë. Po edhe nëse janë në vitrinë, pa origjinë, ku janë rritur, si janë kultivuar, se unë dhe ju mund të besojmë asaj zonjës, po ajo nuk ka informacionin e duhur për të garantuar për cilë produktin e sigurt, ku e ka mbledhur, e përmendem hithrën në buzë kanaleve, për shembull. Që dikush nga këta e shet për organike. Pikrisht, se aty dua dalën, të edhe të këshilja, pas edhe të përpunimin në dyqane. Bene, bashkë kemi diskutuar disa herë, me qenë se nuk dua shkputem shumë nga tema, po shkurtimisht dhe pastaj mund na e thotë edhe Klajdi. Një moll në Korçë mund spërkatet minimumi 12 herë, besoj, ose 15. Dhe me këtë moll janë disa dyqane që shtrydhin lëngje frutash me shumë të drejtë, biznesi tyre, por ka i problem, nuk thonë lëng i freskët, se i freskët është apo shtrydhet nga molla, por lëng bio. Po kështu e njëjta histori edhe me çajin. Ose nëse ju kultivonin në Tragjas, me qenë se po flisni nga aty, diçka te kopshti juaj, dhe dilni e shisni në qytet, në Vlorë pastaj, ose në Orikum në sezonin e plazhit, dhe ju thua njerëzve kam produktet Baçës dhe ti nuk e përmend fjalën bio, por ai është i prirur të thotë që është bio se është e Baçës Benit. Besoj se ke nevojë për pyetje në këtë rast fare. Ky është një problem, pra është një problem, është një diferencion i madh i fjalës bio. Ka kulmuar njëherë me disa fermerë, po themi që protestonin, edhe thoshin ne i kemi bio, ne i kemi kështu, edhe pastaj thoshin njëri tha ka marrëgjuar 5 milion lek pesticide, tha ku diun, edhe koshe bio dhe ka marrëgjuar 5 milion lek pesticide. Tani ne në këtë situatë jemi, domethënë ne kemi edhe një problem tjetër, ne relativizojmë shumë rrezikun. Ku duam t'ja dim ne për mbetjet e pesticide, po themi, dhe si kulturë, kemi një shprehje ne për mikrobin, ama të bëhet mikrobi sa unë, e kupton, është një relativizim masiv i rrezikut që kemi tek ne. Dikush më thoshte mua në punë ku kam qenë, o Arberna, dhe ti me këto mbetjet e pesticideve, e diti tha që mbretëri dikur pinin pak helm, që kur të helmoshin, të helmonin me shumë nuk do kishin imunitet. Është një çmenduri kolektive kjo. Në këtë situatë jemi, domethënë, por këtë e ndan informacioni sa më i madh, e ndan po themi emisione si tilla që japin këshilla, e ndajnë institucione të cilët duhet të jenë prezent sa më shumë, edhe jo vetëm prezent nëpërmjet kontrolleve, analizave, por edhe nëpërmjet këshillimeve. Një edukim, po themi, që njerëzit të dinë çfarë është organika, se ndonjëherë dalin dhe ka dalë një zvëns ministre, thoshte, organika është ndryshe, bio është ndryshe, ku diun. Domethënë, ndërkohë që rregulloni Bashkimit Evropian dhe ligji bio, orge dhe eko, janë e njëjta gjë. Vetëm me emërtimi. Në mënyra të ndryshme. Kjo është situata, domethënë. Duhet një edukim më masiv, po edukimi vjen edhe me zbatimin e rregullave, se jo dhe me ndëshkime, kur është për të ndëshkuar, dhe ai që ndëshkuat edhe të reklamohet. Po ndëshkua filani, sepse ai nuk zbaton rregullat, se po dolen treg, do i nënshtrohesh standardit, qofse nuk ka emër ai standard, po themi, ka standard shtetëror, standardi qeveritar. Standardi i mbetjes pesticideve është një standard shtetëror, një adaptuar një lloj si standardi i Bashkimit Evropian. Dhe kur ti afron konsumatorit të produkt, institucionet ta marrin, ta bëjnë analizën pa nxjerrë në treg dhe nëse rezultatet janë mbi normë,
atëherë prodhimi asnjësot dhe autori do të shkojë. Të kesh laborator të akredituar që ti ta bësh të gjonë. Pa origjinë fare, edhe në faj jetim gjithmonë. Do të kesh laborator të akredituar në vendin tonë që na doli goja vendit. Në çdo takim duke u kërkuar. ISUVI është një ka laborator të akredituar. Nuk bën për të tretë, bini vetëm për eksport ose analizat për kontrole zyrtare. Nuk bën për të tretë. Nuk bën analiza, a i ban deri në 250 lloje pesticide. Jo, ka më shumë. ISUVI besoj du ta ketë kalu 600. Bravo 600. Është e para dy tjesh, i akredituar që nesër, nëse vine mordët e kompania ime, apo mordëm në një serë, shkon me komisioni i merë mostrën në bazë të rregull dhe si shesh. E qënë të ky laborator, dhe ky laborator, ma në përgjithësi si adeneja para gjykatës nesër, se nëse i ke prish bisesin tjetër që të qojnë gjysh, e do i pagush parat, dhe thot që produkti i morë në këte magazin, apo në këte ferëm, o e ndëruar publik, e kini me këte kash loje pesticidesh. Atëre po, e gjithë keshi aktive e një ashtë, e kësa gjëllëtia, se nuk kemi, dhe unë duke diskutuar të ashtë 2 vite, jo Universiteti Bujësor, jo organizma tjerë për të bon një laborator dhe nuk e donë me e bon. Arsye ashtë se po të bon këj laborator, shumë importus, sot që në asjelën produkte dhe ashtë për të arkesi, shojnë plot spitalet e klinikat spitale, janë mushur me njerëz të smur, dhe dë dalin jashtloje shumë kush, dhe jo kush ka mundësi, që shpenzojnë para, si shpenzojnë kompania ime $100.000 në vit, duke bo analiza në Gjermani, në Itali, dhe në vendet e tjerë të cilet ky laborator, kur thot gebaja në Gjermani, shënim, është e përdorshme, jo organike, po ka herë thot është e përdorshme, vetëm për kafshat. Dhe unë kam respekt për laboratorin e për shpecin që ka pas deri tani, por është i pa mjaftueshëm për eksportit, për prodhimin dhe pa përmend prodhimin vendas, sepse ake uja mund shkoj me morë, mostrën, dhe po ta garantoj që mund dalin me heavy metal, mund dalin me salmonell, mund dalin me shrit koli dhe mund dalin me probleme tjera. Ku të ta bojnë? Ku shë pagu parat? Sepse sot e Granit disa ka ngelur pa zhvillue procesin e hetimit të një gjoje, sepse përësujë laboratorike. Në fakt edhe kostot e turshrive që analizova para 2 muajsh, në mos ka boj, një muaj, fillim në dikun janar shkurt, nuk e kujtoj, ca në dhjetor, ca në shkurt, u bon me 2 pjesë se duheshin paguar me 2 pjesë laboratori. Dhe ashtu pagua me copa, normalisht, se ishin shpenzimet mijat, kostot personale dhe jo të vogla, sepse u analizuan pesticide, metalet rënda, kripshmëria, aciditetin. Ministria Bujësis, është e bereja, pa përmen këtë organizmat, si vëllin me trajnime atë. Në fakt, Gjerasu ta falenderoj laboratorin Tenujs, sepse më kanë pështetur gjithmonë dhe edhe më kanë pritur për pagesat vënduara. Derisa ndërtojmë të laborator shkencor në Shqipëri se për e shpikum ne, jonë kash para në fondin e ministrisë, apo të Shqipëres, apo të dikuj tjetër, që këta analiza kena një kontrat me një laborator në Itali apo në Gjermani, dhe këta analiza do i krymë atje. Dhe kjo, se po t'ja bojmë një laborator këtu, thot, o bo, në ka mashtru këj laborator, apo ka ndërnë Filipi, apo Stazani. Dhe kjo zhjithë një herë mirë të vend, të cilën pa përmend prodhime tjera që nuk la bojmë konfuz konsumatorët se në fund ditës nuk kemi ku shkojmë do i hamë dhe konsumojmë. E dua dhe me ndërtuajnë pra atë që pyeta Benin lidhe me produkt, është bio apo s'është bio? Si du ta besojnë njerëzit, e se? Njerëzit e besojnë për bio, po... Për dishtuar diçka kësaj që Filipi thot, dakord me pjesën e nevojës për laborator, për gjithashtu të qofim edhe ka unë tjetër që duhet edhe të ndërgjësojmë pak elementet apo aktorët që janë të përfshirë në sektor që të mos kemi kaj shumë përdërim të këtyre inputeve. Se për shkak të këtyre shkojmë tek nevoja e lartë për laborator.
Për të kaluar të ajo që ju thatë krahasimi me një produkt si molla, për shembull, natyral ose bio? Është një produkt që ka nevojë për një përdërim, le të themi, të lartë, inputeve të ndryshme bujqësore. Këtu mjafton që të bëjmë një krahasim, ne po diskutojmë, po flasim për bimë spontane, të cilat janë bimë që nuk kanë nevojë për as edhe një lloj inputi, edhe prap kanë një mori problemesh. Kanë një mori problemesh qoftë në aspektin e sigurisë ushqimore, por gjithashtu edhe në aspektin e të qenit bio. Pastaj kur kalojmë tek produktet siç janë molla apo produktet e tjera, fruta, perime të ndryshme, normalisht këtu fillon një histori tjetër për shkak se në prodhimin organik, në prodhimin bio, është një numër shumë i limituar i inputeve që përdoren për kultivimin e një produkti të caktuar. Kur flasim për inputet, këtu përfshim ushqyësit, fertilizuesit, pleruesit, pesticidet, herbicidet, domethënë inputet. Fillon historia me tokën, në prodhimin organik, çdo parcel, çdo tokë e cila përfshihet në sistemin e certifikimit, ka një klauzol, një kusht që do duhet që të paktën ajo tokë të ketë një historik prej 3 vitesh që në të mos jenë përdorur inputet të palejuara. Mundësisht ajo tokë të ketë qenë djerë e pa përdorur për 3 vitet e fundit, pastaj fillon historia e kultivimit bio. Duke përfshirë këtu pastaj materialin mbjellës që do përdoret, farën, origjinën e ujit. Edhe gjithashtu edhe teknikat. Gjithashtu edhe teknikat e kultivimit pastaj deri në momentin që do fillojmë të menaxhojmë dëmtuesit, të menaxhojmë sëmundjet, deri në momentin që do dalim me produktin final. Pra të gjitha këto do duhet që të shkojmë te pika e parë që ne përmendëm fillim, tek njohuritë që sektori organik kërkon, që prodhimi bio kërkon. Nëse nuk i kemi këto njohuri, është thuajse e pamundur që të kemi një produkt bio, ashtu siç rregulloria thotë, domethënë që të mbrojmë atë term bio, pasi në zhargon popullor bio përdoret thuajse për çdo produkt që vjen nga zonat rurale, por jemi totalisht gabim në atë. Do duhet që ç'është gjë bio këtu. Do duhet që të punojmë dhe vetë dy gjurmë kokë deri për jashtë Afrikës. Do duhet që të punojmë me ndërgjegjësimin e fermerëve, por gjithashtu edhe me ndërgjegjësimin e konsumatorëve që diçka të ndryshojë. Ndryshe në fakt, po bene. Se Klajdi tha që përdoren shumë pesticide. Nuk jam shumë dakord me këtë. Ne futemi në ato vende që nuk kemi një nivel shumë të lartë pesticide, siç e kanë të tjerët. Por ne kemi, besoj, nivel të lartë të mos batimit të rregullave të përdorimit pesticideve. Janë 3 elementë që mund të kesh probleme me sigurinë ushqimore në lidhje me pesticidet. Janë pesticidet e ndaluara, që vinë kontraband, dhe ato e marrin në qafë si konsumatorin, si prodhuesin, se me ato të skualifikohet prodhimi komplet, sidomos eksportet. Pastaj vinë mosbatimi i karencës, dhe ka dhe një element tjetër, mosbatimi i dozës ose dytishimi i dozës, që shpesh herë rekomandohet nga farmacit bujqësore, sepse është kjo dilema, do bëj efekt ky preparat ose jo. Edhe farmacia, edhe për ta shitur, po themi, për të marrë 2 lekë më shumë, po edhe për të garantuar një efekt të mirë të preparatit, i jep pak dozë më të lartë. Po doza më e lartë, edhe mosbatimi i karencës, e ke pesticidin pastaj me mbetje mbi normë. Edhe me mbetje mbi normë dihet ajo se çfarë rreziku ka, edhe doja të mbështesja të gjithë ata që ngrenë shqetësime nga mbetjet e pesticideve, se po ti lexosh edhe etiketat e shumë pesticideve, siç janë edhe të publikuara në website-in e Ministrisë të Bujqësisë, do të shikosh atje që disa kanë parashkrimin i mundshëm për kancer, i mundshëm që shkakton kancer, kështu shpreh pak a shumë. Rrezikon të shkaktoj kancer, kështu që dihet tani efekti negativ që bëjnë mbetjet e pesticideve. Ndërkohë për këto prodhimet, po themi, që vilen në zona malore, këto bimët spontane që trajtoi dhe Klajdi, këto ashtu siç janë bio atje lart, edhe kur vilen janë, po themi, boronica.
ato mundet të kontaminohen aty ku tanë. Kam pas raste unë që kam parë që këto boronica ose të tjera fruta pylli viteshin në zona krejtësisht pastra dhe ai bënte një spërkatje për mizat e dheut ose për miligonat duke nëndesuar rrezikun që pastaj ky produkt do të kontaminonte prodhimin që ai tante aty në taracën e vet ose diku në një pjesë kështu. Domethënë, pasigurit janë evidente, por në qoftë se certifikimet e ndjekin problemet, tregu vendas që nuk i nënshtrohet certifikime është goxha i rrezikuar. Po veç atë bion mund ta prish edhe një qen që urinonte ato boronicat në bjeshk për shembull, e? Po normal. Se do umblodhen ato, grumbulluan pastaj. Bene, jam në minutat e fundit dhe do shkoj pak tek zoti Çeliku. Nëse ke diçka përshtuar ose kam unë një pyetje. Vazhdo. Ju përmendet çështjen e kamomilit në fillim, por unë dua ta diskutojmë shkurtimisht si shqetësim. Në shumë bare ka mix çajrash, pra mix të këtyre, po themi, çajra të përzira bashkë ose fruta pylli, thonë. Që ato në pamje të parë janë një vazo qelçi që i përdorin, po mund të jenë në thasë të tjera, po nuk do të hy thasëve tani. Gjithashtu edhe këto dyqanet që në thonjza farmacie, që shesin produkte të tilla shëruese ose që ndihmojnë, përzierja e disa lloj bimëve ose çajrave ose luleve dhe marrja tyre, pra konsumi tyre, qoftë në çaj qoftë si medikament prapë në thonjza, se s'po di që të gjej fjalën në këtë rast si suplement, a përbëjnë rrezikun vetvete kombinimi, formula që këta tentojnë të bëjnë? Faleminderit për pyetjen. Për pjesën e dytë, sidomos është shumë profesionale edhe mund t'i përgjigjem, se për pjesën e parë e zauruam, ne nuk kemi ende në vendin tonë herboristeri që ne gjithkusht të drejtohet të marrë atë që dëshiron në mënyrën më të sigurt dhe më të saktë. Dhe për këtë pjesë, përzierja e disa bimëve mjekësore apo aromatike nuk është aq e thjeshtë sa duket, që shiko, unë ditë bëj një çaj duke përzier këtë, është një diçka që i ngjan më shumë një gatimi se sa një përgatitje të një çaji, sepse ka rregulla shumë strikte që me se mund të përzihet, për shumë, me që përmendëm kamomilin apo boronica, me çfarë mund të përzihet që të dalë me të vërtet një pije e pëlqyeshme dhe që të ketë një lloj ndikimi të paktën në aspektin shpirtëror. Ajo që quhet mirëqenie e trupit dhe e shpirtit. Kështu që përzierja e gjithçkaje pa patur një urit fillestare, domethënë është e gabuar. Gjithkush që kërkon të bëjë këtë gjë duhet të paktën të lexojë, sepse jo çdo gjë, bimët zakonisht në përzierje të tilla fillojnë të shkatrojnë njëra tjetrën. Jo në kuptimin e keq të fjalës në shije, në kështu, po shkatrohet ajo që quhet lënda aktive. Dhe si rrjedhoi, në vend që ti të bësh një diçka më të mirë, ke bërë një diçka jo të mirë, që s'ka asnjë vlerë e tjera. Pra, duhet një këshill, o do të marrësh këtë këshill nga eksperti, që në këtë rast mund të jetë një farmacist ose një herborist, që është i specializuar i fushës, ose duhet të drejtohesh gjërave që ti mundesh për të marrë informacion të saktë. Ose veç falësh doktor vetë. Unë nuk po flas për abuzime. Unë kam pasur rastin të punoj 15 vjet të mbledh edhe traditën e mjekësisë popullore, edhe bimët mjekësore, edhe inventarizimin e asaj zone që kishte tema ime, dhe me të vërtet kam parë çuditëra. Dhe jam me të vërtet krenar, sepse mjekësia popullore jona ka qenë dhe është shumë e zhvilluar. Është e zhvilluar sepse janë gjetur bim që nuk përmenden mjekësinë si bim mjekësore, të cilët ky popull i ka përdorur për të mjekuar sëmundje apo
aksidente nga më të ndryshme. Por, kur është tentuar për t'i përdorur në mënyrë të organizuar, pra që të rekomandosh një të sëmuri, ajo form, dhe të themi farmaceutike ose i bar, i prodhuar nga përvoja e mjekësisë popullore, kalonte në disa filtra dhe në fund ishte një laborator i kontrollit të shtetit që jepte një vullë dhe thoshte, po, ky medikament me origjinë bimore i prodhuar në këtë formë, e tjera, ka të drejtë të qarkulloj edhe të prodhohet në Shqipëri. Edhe sot është ky rregull për farmacit që bëjnë prodhime brenda farmacisë. Të cilat duhet i deklarojnë në Ministrinë e Shëndetësisë dhe apo në Agjencinë e Banave që u përmend pak më përpara. Pra, ka një sistem regulator në këtë pjesë. Ne po flasim në qoftë kur del jashtë sistemit shëndetësor, çfarë ndodh? Çfarë ndodh? Këtu është ai alerti juaj që i shkon në një drejtim apo në një tjetër dhe natyrisht ju naftoni për të folur. Zoti Çeliku, faleminderit që ishit në alert. Ishte kënaqësi. Faleminderit Kladi, faleminderit Filip, faleminderit zoti Shyrtaj. Ishte kënaqësi që ju kisha në alert sonte. Ky është fundi i programit për ditën e sotme, do të shihemi bashkë të premte në ardhshme në orën 21. Mos harroni ritransmetimi të shtunën në 13:30. Deri atëherë mirupafshim.